Kishe menu ndonjëherë që burri do dilte në televizor? Ja. Ja. Fli akoma me shpresën, Po jo që të fle veçën, ora ti e këtë. E, unë po më thot, po bi që të fikt. Pse? Po se kam jam fare gërmatës, as ka dhënë asin. E po mi që shoke me shëndet, mojsa lezedi. Hajde gëzu. Hajde gëzuar! Mirë se vini miq në Real People. Takohemi edhe sot në këtë episod ton të radhës për të bërë një intervistë shumë të vërtet në mes të këtyre perimeve të cilat shtrohen gjithmonë në tryezën tonë, por që kërkojnë punë shumë të madhe në serë. Njëri prej atyre më punëtorëve quhet Shebrit, Shebrit Rrasa, dhe më shkruan në një mesazh, ashtu siç unë ju ftoj herë pas here në fakt që të më shkruani, më shkruan Miranda dhe më thotë Flori ti duhet shkosh patjetër të takosh Shebritin. Miranda më thotë Shebriti që është mbesë në këtë Nuse. Jo, nuse, ë? Nuse, nuse. Po, është nuse në këtë shtëpi, kështu që unë thash do gjej kohë që të vi në Kurtin edhe të takoj Shebritin. Pse? Shebrit. Po. Po më Shebrit, gjithë këto sera ke ndërtu. Po, e pse të ndërtuam se do ushqehem. Do ushqehesh, ë? Po. Ne kemi edhe publik sot. Ndryshe nga herët e tjera. Po ma mirë. Ja ke kemi rreth e rrotull. Mi Ka, prezanto pak? Ai është gruaja ime, Shpresa. Shpresa. Ajo Si e nuse Shpresa? çunit madh. Ëhë. Ajo Faleminderit nuse shumë. çunit vogël. Po emrat? Nadi, Gjina. E pra, se kanë emra E, se. Po e harrova, o, shkeli, po pleqëri, po plake. S'ma men. Ë, Edhe Shpresën. E Shpresën, Shpresën. Kam edhe i shpresë tjetër. unë. Kë? E kam me solla edhe unë, a se shtu a shkollë. Është në shkollë. E. Kush Se është? Po kalamajimin e këto. A, je ke mbesën Po ti. kam dy, tri fare, po hajde, çuna. Çfarë thua dhe ja ke vendos Që di shtëpinë time. dhe ja ke vendos emrin Shpresa dhe Mbesës. Po. Shpresa si e? Mirë si ja ke kaluar. Si është Shebriti? Shumë njeriu mirë. Njeri i mirë, ë? Gjithmonë kështu ka qenë? Po, kështu ka qenë. Nuk ka qenë ndonjëherë i keq? Jo, për Ka mua. qenë në herë, kam qenë. Se ma dhe. Ë? Ka qenë dhe ndonjëherë i keq, ë? Po, Kur mirë, Po ishte? që i vini, vini, janë e punës, do nxehesh. Jeta kështu. Punë, po. Kur? po, Kur prap ka mirë. qenë i keq? Po, Kur rritën fëmijët, shtohen hallet. Ah, Atëherë bëhet më i keq kë. E, duhet, Apo- jo, duhet kështu, po duhet ashtu, po e soj ishte, të venë në venda. Po kështu në i çik ka pas pi? Ara kinë s'ka Për pak aki. pi fort, jo. Për aki ka pi. Ka pi, e? A, pra, se më tha. Ka pas pi raki, e? E kërkonte gjithmonë rakinë, ë, në tavolinë. Rakinë e kërkonte në tavolinë. Sa kohë u bët bashkë ju Shpresa që jeni të martuar? Ne kemi 43 vjet. Wow. S'kemi shumë, jo. E, pak janë. Do vemi qenë. 100 me njëri tjetrin. Po, Hajde. Vitet mbara, vitet mbara. Të eci markën ama. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Vetëm mirat. Të falenderoj Shpresa. Edhe ti merresh e ndihmon gjatë gjithë kohës në Unë merrem blegtori? Me serat, me çunat, me nuset. Ëhë. Me fjalë, nusja Po. vetë bën punë të shtëpisë ne. Unë shplodhëm. A ti ka ardhur koha me u shplodh. pensionista jemi me ne. Sa vjeç je Shpresa? 64, 64. Sa vjeç ishe kur u martove? 9 muaj, Okej, mirë. Po Shebriti sa ishte? 27. I ma me ne, i ma. I ma menë. E. Kur e keni ditën e njohjes? Ditë. Au, ku ma i me ne? Me 84, 83, 83. 83 jemi. Po, Jemi ditën, martu. ditën. Ditën për Brigat ishim të ditë. Brigat, kooperativ. Jeni njohur ditën e shtunë në brigad. Po, Se ma men datën? data se majme. Se të. Se ma men. Po kështu ka të ka bën ndonjëherë në i lule, në i dhurata. Jo, jo, këno. S'kishim moj? me lule dhurata atëherë. Jo, nuk ishim. Unë për të qohen Berat në ke marrë në Tirana, se ditë fare ku ishte Tirana Berat, jo. Edhe i çove atje, ë? E qohen, si ditë. Si ja bën për shembull Shpresa? Si ja bën ti që të durosh Shebritin gjithë këto vite, 40 vjet? Po, jeta shok, a pa vutje nuk ka. Luma i si dëron, i dëron me i fytum. Çka këshillash u ke dhënë nuseve? Nusët i kam mashallah, i kam thonë me i fjalë, hezni dhe punoni për familjet e juja, Po. dhe edukoni fëmijët. Si të Mërziten hezni ato pa. ndonjëherë me çunat? Jo, nuk janë mërziti. Ka një çik vështirësia se janë me serat, Po. ke serat ka çik vujtje me i fjalë, se janë të reja hynë serat, Po. Kë ke ti Dalin flokët. pikë dobët nga nuset? Të dyja nuk i ndaj Një, dot. një. Nuk i ndaj dot. A, si ndanë? Ha me? Është e vërtet? Nuk e të ndaj dot. E vërtet? Kush ta Nuk bë e kafen ndaj. më të mirë? Të dyja ma bojnë mota. Aha, Se i nimoj të dyja, unë hy me të dy serat, aha. hem çunit madh, hem çunit vogël. Po nga kush ta Vetëm kthen shtëpi. fjalën më shumë? Asnjëra na nus. Asnjëra. Se ka të Se bojnë jemi në ato me tillë familja. Familja atyre me i fjalë, piqet me familjen tonë. Se ne prindit i folim për të mirë. Ne ato na kuptojnë ne. Shpresa të falenderoj shumë. Rrafsh, Që të heci njofta. vetëm marsi Ja ta kesh pyesi ke çik nona burrin tash, ta pyesi mi çik po, burrin. këtë se dush, po. E kishe menu ndonjëherë që burri do dilte në televizor? Ja. Ja. Jo se kam dalë televizor në kohët monizmit unë. Ka dal, ka dalë dhe në kohën e Kam dalë monizmit në monizmit. televizor? Po që fletë ka qenë Lega Çuka këtu. Çfarë dekorate more? Muri atë vetë se jam martu unë. që Erdhi kjo se më pëlqeu mua thashë se më kanë të dekorat ja po torr mrapa. Se kush merrte më bari dhënëse? Çfarë thu? E mirë mirë, në erdhi kjo. Se çfarë dekorate mori? Pa shu ishte kooperative atëherë. Kjo ishte i pari me atë tillë pune, në mori dekorat. Jo, po do që se tash nuk do që stani atje, në vojta unë fika zjarrin e ndani çfarë. Ku do i stani? Aty poshtë. Po nuk u do që nasi, do që çik stalla. Po ti vrapove nga shtëpia për të E. shkuar, për të shpëtuar. Po, Sa I kem gjithë sa baktik ishte? po ishim i 300 e sa kren. 300, ë? Po, Po si e fike zjarrin? me ujë. Kishte ujë të të me kova kërko. Vetëm ti? Po i kisha edhe shoku tjetër që kisha në gjumë, ai s'diti gjë. Po se më më specializuan tjerë, kupton? Si sinjalizon, çfarë thanë? Ata kishin pas zjarrin, merrën thirrë më këtu të shtëpia. Në unë ika vojta. Ika kështu si që në gjumi me të mahme. Atë erën ta këshillët e që ishin ta sekretara, që ishin ta... Ka qenë bile se një grup, po ka vdek, ta, ka vdek gjitha ta, s'ka më. Dhe çfarë dekorate të dhanë? I ca pyll, kështu një libër, kështu i fjanga mori gruaja fitoi kjo se mori lidhë se lidhë floku. Fije, fije fort ishin për lëndë që isha, isha e lezetshme, isha bukur. Si quhej dekorata? A, ku a bajt me në, në shpëtim në Kush ta dha dekoratën? Haxhilleshi. Haxhi Lleshi, ë? E. Ka qenë Haxhilleshi, që ishte nuk di. Çfarë theti atëherë? Çfarë te ka i Që e fjalimi? mona të libër, vojta mona të kryesë kvartit, mbani fjalim shumë, mora atë, po në shtëpi. Po kështu humor ka pas shpresa? Jo. S'ka pas humor? S'ka Jo. Ë, shebriti? Shëbriti vetë po. Ë, shebriti Unë, pra. unë kam tipin. Ti je serioza. Qërë se uhu. Nuk flet Jo, Jo nuk se flet ajo. s'flas, po nuk bëj shumë muhabet. shaka. Bëna ma be, po të ketë me gra, gra, po kështu me burrë nuk bëna ma be. kështu. Po kështu, po kështu ka pas gjithmonë humor kë? Kështu, Kështu ka të qenë. tip ka. Për herë, ë? Me pyetën kurtin, Hë. i thojnë gjabra, Zor, si para E, ne? E, kamerës, kështu. si një jetë reale. Shi! Ashtu bojnë kam shumë shaka, pseudonime. nuk e ka përshtypje, vetë. Se po me gratë të tjera ka pas bo shaka? Jo, po s'kishte lidhje me gratë të tjera. Brumi jonë atëherë kishte i qik respekt. kanë Atë gjë të thotë nuk merr me të në sportin ne. Ne bëjmë Po jo më shaka Ne- thash ne, unë, shaka. thash në gjë Shaka tjetër. kështu bëjmë, Shaka atë- që ja thunë i gruje tjetër e shaka. Bëj ë. bëj me moshën e kësaj, moshën jonë kështu, po jo E. moshën të reja. Po po ata po bëj shaka, pse s'bëj? Bëjnë shaka, ë? E po mirë. Pas ka qenë shakaxhi i poshtër. Po, Shpresa. Leti. Po e ka marrë largun këtë. Ku e A di ke të marrë na ka këtë? fshatin kjo? Jo, ka e ka. A, se Ku e të- ka fshatin? Jo, Ta thot këto veta. një zjoke. Ka të shtëpia që të themi ti të Po pra këtu pra qeka, po jo larg. Me larg. Me si të ka marrë? Me dashuri, Me dashuri, ë? dashuri. Bravo. Ti kam qenë, kam qenë i shkah më shumë. Po ti the që u dashuru me yllin. A, e, po se beta, sa erdhi ajo? Sa larg shtëpinë e ti me çfarë ke marrë nga shtëpia? Me kal? Kam ikë me kam, lush e shok. Që do vjen polici, qa thotë me kal. Aty e morë makinën e në po. More makinën. Kë erën që bëm dasmë, burë, se bëm Po, dasmë. po. Bëm dasmë, morë makinën atje. Po më të shtëpi. Po ku hesh këtu përpara të vije këtu? E, me duhe? qerrani. Sa duhe me qerrë vje, ë? Aty ke kthehet ajo rruga për Belish, ishte këtu ka qenë balte. Kjo i me ushtë. Qa bën e ditën e parë dasmës? Qa bona, po... Aty e shu ishin kushtet atëherë. Të veje me i fjalë ke shpia dhe respektuje prindit e këti, kunetrit, kunatën, se i thushin po. kunatën. Se jetonit gjithë në një shpi, Po. I respektove? I respektuje. Se njerëz janë ato, si që janë prindit e mi. Po sa, po më fal, sa e madhe ka qenë shpia që jetonit kaq shumë veta? Unë ka qenë 5 vëllezër, i motër, motra ka qenë martume, po, 5 vëllezër, dy kunata. Në një shpi? Po. Po. Në kishe, ato vëllezër kishin në kalamaj, unë pat 7. 7 kalamaj. Oh. Po 7 boni në fund. E 7 boni në fund. Po shpia ka qenë e vogël, po mirë, ku ke fjeti? Mi dhome, jo mi dhome, ata, ai flinte me kalamaj të vet, gjithë familja. Se mi dhome, a kje me të ka. Sa ti me kam bo shpi, ata, ko, kanë një gjithë botën. Sot Një skuadër edhe trajneri, thot nusja. e pas ke shaka gjesh atë? E mira. Mirë, Shpresa, faleminderit shumë, ta vazhdoj çik intervistën me burrin unë. Vazhdoj. Do rrish një 5 minuta pa burrin. S'ka gale, në. S'ka... Më më tradhto më. Që nëna të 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 Që dhe mos më tradhto, ha? Ja. Vetëm mira t'i kesh nënës. Faleminderit shumë. Në familje, po që i na vasëm, vetëm të mira t'i kesh nënës jetës. Ne çik me durime, me men kokët. Hem quni. Durojmë, E, hem quni, hem gocat. Po gocë ka këndore. Jo, po, nuk ja këti, për shemë, vetë vetiu të dëroj, ne kjo dëroj, hap rrugë. Duhet të hap rrugë. Ne jemi gocë në këtë tita. Dakord jam nona. Dakord, po ku ke? Se vjen nona, nona, po bo nuse. Vërtet, e? Pse ke bo nuse? Kam bo dy vllezët e mi. Një fjalë, ne kemi bo në kështu. Shkesi, e? Po. Po si ja u gjete vllezërve? Po njofta se gocë, bojta i thash vllajt, me i fjalë, ne. Pranoj vllaj, po Po ça duhet me pas parasysh? Ça duhet me ditë për shumë? Duhet me ditë një çifti që mirë. Piqet i çik çifti. Me i fjalë, si do të jetë njofësh i çik. Se aty ne nuk njifet, se unë kam mend të mia. Po. Ai tjetër ka mend të veta. Po. Po, i përshtatët i çik. Nuk të është divorcu asnjoni, e? Jo, të dhe me kalamaj ka martu kalamaj dhe atë. Jo. Ja, këto kemi marrë. Pra dy vllezërit i martove, tjetër? Po. Të tre vllezët kemi ndërhë. Të tre vllezërit, e? Qa dhuratë dhanë vllezërit? Ne nuk jemi Vetëm punë. Unë i kam nimu si vllezër ato. Ah, okej. Quhet ndihmë ajo, nuk quhet kështu. Po, respekt. Po shkesira kush bën këtu te fshati juaj? A, s'ka më në. S'ka në një që të ketë talent? Tu s'ka rob më. Ja vetëm shtëpia ime ishte. A një shtëpi tjetër këte s'ka më. Shtëpia gjithë bosh. Hë mi goca. Është një që bën shkesira këtu në fshat? Hë? Janë goca tani me shkesi. S'ka tash me shkesi. Keni qenë ju me dashuri, jo më këto të sotmet. Sa fëmi bëre? Bona dy çuna e një gocë. Kam bërë edhe një, po më vdiq shpejt, i një vogël. Sa vjeç? Sa lindi, lindi. A, sa lindi. Me këtë desar. Ka qenë fëmija i parë? Jo, jo. Së ma me. Qa ke mjellë këtu ti? Këtu ke mjellë kastravec. Kastravec. Ka tjetër kastravec, aty domate, janë domate marrë poshtë. Janë sërët. Kastravec dhe domate, a? Ore, sa ka shku kilja domates më? Ne s'kemi dale, kemi dogla. I ne s'ka fillu të pikim. Po shumë, e ke pas sa ka shku çmimi i domates? Unë se di, po... Në Tiranë. Nuk e di, ku marrë, ku di në Tiranë, unë në Tiranë. Në Tiranë, 4.000 lek kilja e domates. E po një Tiranë, po këtu... Sa e sheti këtu domaten? Këtu sa ta marrë tregtari e burrë, e tregtari këtu e merr, domethënë 500 atje. 500 lekë e merr domaten këtu ai. 1000 lekë. Nuk e di, s'e di sa shitet të Në treg të madh është, në treg të madh është 1000 lekë dhe ai në Tiranë e shet 4000 lekë. Po, po fitojnë ata, ne punon këtu, po diti e, sot ishte ngrohtë, ishte çik vron, po të ishte të vjelë këtu. Ti ikën truni kokës, nxjerr 20 kuital të kastravec ose sa nxjerrin ta. Ky vit që kaloi, mund të kem pas 700 kuital domate, shit së shitja 80%. Që 80%? Po pse nuk ta, pse nuk ta marrin? Po se merrshin se hoqë çmimi unë do ja doli ai me helm që hoqën ata e helmi këte, po ne Edhe të ndikoj ty. Jo mu, po gjithë, jo vetëm unë. Po gjithë, se disa sere janë ne. Po të dërohen fëmijët ikin. Ja, unë i kam të dy këtu. Gjashtë dëllë me i fjalë. Hynë me çuna me nuse, kur ta vjelin e ne ta çojnë atje, me 300 e kishe shitë sot çuni vogël. Shansi. Qa fitimi, ja, qa fitimi. 2000 lekë arka. Nuk ka një çmim, po na marrin qafë. Se unë tani jam 2000 lekë arka e, me Në sallator apo? me sallator, ë? Do vesh ta hedhësh ne që mos i hedhën Ku do të në atë shtëpi. Ç'do bëj? Ikim lart pra shebrit. Hajde. Si të dush ti, atje Shkojmë unë se- lart. E, unë po më thonë po bi si të fikt. Pse? Jo. Po se kam jam fara gërmadhe sa s'ka dhënë asin. A doraki, e, doraki. Po do ti gota, se ka lezet të ikin të vem atje. Kur u zgjove sot? Unë, o këshëm kjo është, kjo vonë mja sot. Që në 5, 4, 5 dalëm. Si zgjohesh vonë? Unë U kjo zgjoke jo vonë. vonë, u zgjoke shumë herët. E, se këta i lërë gjumë ku kjo. I lën gjumë, në 4 zgjohesh ti? Po, në 4. Që të vi Terezia. Se të kam lektorinë, kam dhënë, kam, kam e dele. Në 4 zgjohesh. Po, 4, 4 e gjysë. Po, nga e diti që është ora 4? Kjo kam orë, unë, kam orë tonë. A, shi paska nga kjo ora, të, ora re. Jo, si shore, që ka në Gjermani, po 10 vjet në dorë teme nuk e ngrohë dhe bateria. Nuk që mund të orë që nuk e di, unë më ka pru kam i nipëni. Edhe të bie alarmi. E, bie, po 20 ajo bie, pi, pi. Fli akoma me shpresën, tha? Po jo që të fle veç, unë ora, ti e këtë ti, po, po pse e monë unë plakën, e po që të fle veç, e, o, i ke plejtë, i ke. Po se nga që kam pas intervista që edhe flejnë krevatet ndam. Jo, dhe a do të çfusën të krevatin, ne e blejmë krevatin me të plekini tri, se i them të, E the dy. ne u prishëm. Ti ke lind këtu në Kurtin? Po, po, këtu. Këtu ke lind? Këtu. Këtu më Në the pra- ke lind dhe s'ke ik asnjëherë. Jo, jo, jo. Edhe shtëpinë e vjetër këtu e ke pas? Këtu. Trulli vjetër këtu, dem pa po dem. Si ka qenë fillim Kurtina? Në të hashën ty që ke marrë unë shpresën, era me makinë deri në një beqen ato këtu. Po, më Në the. ho me qerre, tasën të qerre gjithën një rrugës. Tasën po muni rrugës si më Po, ishe banda këtu. Ku të kalohesh këtu? Ku se këtë sistemi u bë kjo rruga këtu, demokracia këto i bënë këtu. këtu. Pa tu, ku hihesh këtu burr? Po 97-a si ka qenë këtu në fshat? Po kështu që fshat ke ne një fshati më i pastër në të gjithë. As vrasje, as prirë, as një marrë. Morën arë, po. Se s'ka ndodhur këtu asnjë vrasje. S'ka pas asnjë histori në Kurtin? Jo, që Në njëri që ka vra fëmin? Jo, jo, këtu jo. Asnjë? Jo, jo, këtu jo. Qa problemi ka pas këtu? As si problem, këtu Po me fshat. shnet si kanë qenë? Po mirë, po me shnet, me shnet ta jep zoti, po këtu ishin të zicë ne nuk, nuk i njëjtëm pse janë nxiti këto. në- Ta kundërvijnë aty. Deri këtu jemi kemi qenë shumë shumë të pastër. Po në i të fort kanë nxjerr fshati juaj? Këtu s'ka të fortë shoku. Kë s'ka një gjithë butë, do dali forti këtu. Jemi gjithë rap butë, do dali forti, do dali forti. Jemi gjithë njerëz. S'deli forti këtu, ë? Ja, Dëgjoj, po këtë zonë e kap Lushnja apo e Lushnja. kap Fieri? Lushnja. Lushnja, Po, që qark fieri, po. Ma, ma shumë jemi në kjo zona janë këtu, jo për të lavdëruar se pse do jemi ne. Pse? Se gjithë kanë ikë, po sidomos këtu kjo zonë që hynën Çanake këteti, gjithë kjo zonë këtu, rrinë këtu janë me sera merre. Këtu rive lëkura, çuna, nuse këtu. Se mos kishim bën këto sere këtu këto. Se unë rrjedhë misore kam në Elbasan, po të kanë ikë gjithë, aty s'ka sera. Këtu në Belish, na ne i kam prej arën plaka. Aty kam marrë çdo gjë. Ata kanë ikë. Sa e ke pensionin? Unë pata 76.000, një më ka vojt 107. 107.000. 107.000 lekë marrë. Në Të dokument. Ha? Të del? Unë se kam pa fare se marrë heqë merr çuni. Se A e do të merr ai. se do të di fare për pension. Pse? Ti do të punoj me teme. Vazhdo punon. Ti kam delet e të unë. Ku i kullot delet? Ja, ne kam kam në toka ne. unë. A ne buzë gjolit, kalojmë atona për kishë, këte, toka batallet. S'ka, nuk ka, për blektëri këtu nuk ka. Blektëria këtu ka mbaru. Nuk ka, më. Blektëri ime dy veta që kemi në dhe, unë aj kam 20 kren. Po njerëz ka që rrinë nëpër shtëpia? Shumë, ka një shumë. Që të them unë ty, ja kam i kështu një mrapa aty unë, a iku, iku në Durrës, ka që në Durrës. Ka, gjithë tek tuk. Dy familje që janë si familje, unë jam si familje madhe, unë kam një nip më thonë, unë janë e dy shtëpi, ti më thonë dy shtëpi. S'ka. S'ka pjesa tjetër, ë? Ka ngela dy veta. Në dy veta. Jo, më shqyri, a di pse them, unë jetoj këtu, prindit këtu, do ikim në vend tjetër, do, do njifesh mi tjetër, po më mirë se jam në vend tem, unë, s'ka ku vej më. Po në Tiranë, kur ke shku për herë të parë? E, Ku ku mora këtë? Se di fare Tiranë. Kë more? Të mora grua. E çova në Tiranë, bojta e erdha. Pse m- e çove në Tiranë? Bojta bleu rrobë, do ble të gjëra këtu. Si t'u duk Tirana për herë të parë? Me, me, kam qenë me tren. Me tren, ë? Me tren kam qenë, po. Bleu rrobat e dasmës? Po e, blenë që që dijshim, që doshin të gratë, po. Ku i Tiranë? Unë pa dhe qenë, kam bo ushtrinë Sarandë, në Sarandë e edhe shpinë. Këto fshatë, s'kam le. Kam qenë në, në kësën kohë të bërë, kam bo tre herë kësën në Librasht, kam bo në Lukovë, Mhm. e nuk kam bo një tjetër këtej në Si Firin. t'u duk Lukova? Të ka pëlqy Lukova? Po kam bo në ushtrinë e Ati është jeta fakt. Ati është jeta. Lukovë, Borsh, Qeparo, Piqera, së gjithë, gjithë. Shiko, ato janë fshatra shumë të bukur. Aty e ke pa për herë të parë plazhin? Ati jam la, jam la, nuk na lishin lashim me civilat. Te vila me Meseut në Borsh, koshim me Meseu ishi, ishi vile atje, aty veshin la, vishin civilat, lashin civilat. Nëse na lishin, na lashin në veçantë. Ushtri. Ishim ja i 30 ushtarë, lashin. Si t'u dukte uji? Lere uji ke lokali, ke lartë. Smaj, deti mirë, po ku kishim në ushtarë. Po, shtëpia, a? E, shtëpia, jo shtëpia ime. Leila? E, shtëpia pra. Po ç'ne Leila? Vërta? Ç'ne Leila? Pa shë dojnë të e, se gjëra keqja, gjëra bukur. Mavi, E, ngjyra PS-s. po, Që ke me Edi Ramën duket, ë? ja. Haj që krahu. Haj, çika. Të hapa krahu majt, ë? E, haj që Ah, Më duket se ja ke bo ati dhurat. E, se ngeli për këto, e. Jo, pse E, nuk s'ka ka ardhur shpejt. asnjëherë Rama Unë ta di, unë ta di, po e ja, po, se ka i ka ngeli, e s'ka i shkeli, gjëna, Se ja kishe edhe në shtëpinë e Edi O, Ramës. ti ke, bëj kasolle me kashtë dje. E ndjek, e ndjek Ramën? E, mirë, mirë, po për të natën s'ka hoti, pa ati dhe. Shpia ka bo këto, ne, që ka bo me krahët e mia. Kjo ka qenë shtëpia e vjetër. E, kam, me një grua kam bo. Të bëjnë 20 sa vjetë të. Po mirë, po nuk, po këta të rinjtë si voton, këta të fare këta. a? Mirë, ai të votosh të ritë, po këta në të silon të ujqër të më që, që të fitojnë në këta Të silon të vegjël, të veglit. A na i të hyjë i ri, ai të di thosh ti që maj na unë, a na i, pa na i kthejnë të, në këta të që në kështu do vejë Shqipëria, nuk ngrihet Shqipëria krye, harroje. Mendon? Ha? Po, po, Mendon? ka menduar me qenë kohës Skënderbej, ata qenë gjaja nip, tradhtoi nipi. Ata kishin shtetin, që dohet të maj? Ai doli kundër, Hamzaj kundër Skënderbej. Në kështu do vejë Shqipëria, nuk ngrihet Shqipëria krye. Voton ti Shqipërit, voton? Votoje. Voton, ë? Ose vim tapin mu hajnë me votën e. Aty se kam unë 4, 6, 6 vota. Këtu I ke ti? Ne. Apo i ka secilit vetët? Jo, 6 vota këtu shtëpisë. Se mos voton ndryshe shpresa? Ja, nuk tradhton. Nuk tradhton, ë? Se Asnjë. vota është tradhti, ë? Po, s'ke se tradhtoja. Nuk ka se tradhtoj. Se po tradhtohesh, Po si t'ja bëjmë ne që të bëhet Shqipëria? Mos them kështu me të dorëzoja i madhi, të dorëzojnë gjitha me të fusi mosha të reja, siç mosha ju, kështu mosha të reja atje, e në të venë. Më marrë pisën këta jo kështu, po kështu. E në një, ai s'ka ushtri, na dëmrohëm ne. Ai rri pa gardh, pa gardh e ka ai. Tu hënë dil, me rreku që haj dos. Kështu i bo Shqipëria këtu. Po pse është e rëndësishme ushtria, mendon ti? Është e rëndësishme për për shtetin tënd, të ketë shteti armë, të ketë ushtri. Mendoj që duhet me u kthy ëm, kjo ushtria e Pse detyruar? shtetet e mëdha pse i kanë ushtri? Ti s'ke ushtri. Ç'a shteti jeni? Shtet ti shtëpi pa gardhe. Po pra, po ti ma vi e ke bo shtëpinë prap. Mirë, mirë, po, unë e kam bërë se më gjithë, po, po shtet pa shtëpi pa gardh. E kuptoj. Tu futu tjetë del kokë. Nuk ishtë, nuk Po ishte. Sali Berishën e ke votu ndonjëherë? E ka votu i herë, po. Kur? E bërë në pishman që ja kam unë. Drejt, ja, Kur e votove? e ku më me. Qa vitesh? A ka shpet, ku khyet herë, nuk është që qie. Kur u kthy, mas 97-ës. E, nuk e maj mend. Po te firmat piramidale fute para? Futa. Sa? Qita i veç, qita 400.000 lekë, si mushi 400, 310, si jo 20 kështu. I qova atje, mora 200, 200 ikën. Në kam qenë kështu atëherë. Kështu jo, po gjithë. I viç. Shite viçin e dhe i futen firma piramidale. Ato më marrë 200 lekë. I kishe kalamaj të vegjël ata. Ke pas armë në shtëpi jo, ndonjëherë? Jo, jo. Pse? Nuk marr, nuk e du. Pse nuk e do? Po nuk e do se s'kam as as një, as e krijuam në një kështu. Një të keqe. E që do, do bëckohem i një, do o do vrasë, do vrasë, që do armë, no? Ke ma mirë në mënyrë paqësore me tjetën se rosh, jo. S'ke. Atë që do. Po me shnet si e? Me shnet mirë. Më me që ke veshi më nga të kështu, më dërë shumë shumë. Që gruje shumë në krajë këtej. Të gjunë i çikë, kështu. Dhe më me që ke veshi. Më kështu mirë. Syze s'ke? Jo. Syt i ke? I kam. Shqiponjë, se shi që pash aty, pash i kishe vendos dy shqiponja. Po pse shqiponjat? Po shqiponjë si shqiptarë jemi ne. Të të kënë. Po, po pse shkojnë njerëzit në mërgim? Njerëzit në mërgim, unë jam dakord që shkojnë se marrin lekë më shumë. Po venin vetëm më, më harrojnë këtë se këtu janë, që do që t'jetë shqiptari, e në këtu para venit tatë. Sa do të bëhet i mirë ai, po i huj, huj ishtë. Kurse këtu gjaku jotë në para jote ishtë, ishtë ma bukur. Ti vetë ke udhëtu jashtë Shqipërisë, përveç se më the në Tiranë ke shku, në Berat ke shku? Kam qenë një herë në Greqi, e në? Vetëm një herë në Greqi? Një herë. Ku, në çfarë? Çuna ka qenë, e do të që mushët je. Selanik, po gjomë. Në Selanik e qenë, e? Ma tonë Selanik një fshat. Kishte i vllatë, vojta për javë tjera dhe ra ai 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 virusi ne taj tre muaj. O, ke qenë për pandemi? Jo, unë vojta më kapi e vala atje në ngel atje. Kapi atje, ë? E, ne dhe tre muaj. E ke lënë shpresën tre muaj vetëm? Ngeli tre muaj, o, hashën dëmiki fare. Më mirë, ë, më mirë. Ha, jo. Të mungoj, të mungoj shpresa? Po qysh mungon me familje. Të mungoj, ë? E kishe frikë se mos të humte? Po për të humë jo, se kishe çunat dhe këtu. E, po mirë, po jo, e kam fjalën nga virusi. Jo, jo. Po ti e të kapi virusi? Ja. S'të kapi virusi? As gjilpona s'kam pa unë. As gjilpona s'bone? Më thuj pak cili është gatimi jot i preferuar nga durt e shpresës. Ah, po që të them, po shke gjithë mirë i thonë ajo. Një. Po, ushmar, bërek, që i thonë, do një pulë mëris. Laknore, që që Se laknorin e bën të mirë, a? E, po. E, belvet, të përdori më shumë ne. Po. Po që të gatun ajo ty? E, po, këto gatun. I mes gatu më se gatuin të tjerë, po. Po, kështu, nuset ta kthejnë ndonjëherë ty fjalën? Kur botë, s'ka thonë. Asnjëherë. Asnjëherë, asnjëherë. E ne, unë nuk, jo, jam njeri që nuk i, nuk i them, nuk i kërcënoj. Vazhdoj, po, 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 punoj në. S'po punoj për mu. Kanë shtëpi dhe kanë të vetat. Unë. Po mirë, kur duan kaq shumë njerëzit, pse s'u more me politikë ti? S'kam shkollë. Unë kam shkollën vetë atje, unë s'di shkruaj, unë nuk di të firmos. S'kam bërë shkollë, fare. S'di të vendosësh firmë ti? Jo, di unë di, kam mësuar që kështu si qorrës, po. Ma bëj çik firmën tate. Edhe dhe e libër. Ma silli libër këtu History Labs, ma bëj çik. Që si qa jetë bëjnë çunat e mirë? Çunat me motor. E, po, vejnë pinë kafen, minë drek, minë mjesë, po, e në drekës dhe në vejnë prapë n'darkë. Ah, si e? Hajde këte, hajde, gjaj babës, Mirë ke për të qenë. mitë ne. Mirë. Hajde këte, urë Sa, sa i paska, sa të paska ngjajt? E, Ty edhe shpresës, E. sytë e shpresës, ë? Paska marrë, ajo. sytë i paska si shpresa. Po e pa ajo, e pjellëtit, se në herë baba nuk dihet. Baba nuk dihet, e nona dihet. E, Shkruje, ja le tokat Flori Gjinit. po dakord. Që nuk shkru ka, dhe shkruaj emrin tem përpara. Ha pra, emrin tënd. Po. Se bënë, nuk bënë, nuk, nuk shkruaj kë. Ja. Shebrit Rasa. Po për të lexu, lexon Shebrita? Lexoj, po nuk shoh. Në i libër, libër, tha. E, shikoj libër unë lesh. No. Librat e mia me në të ke. Të sobit dervishët e kimi në atë varrezë. Kështu kanë emrin varrezë. Varrezat? E. I ke dhe varrezat, ë? E, varrezat e lartë. Po. Sobit dervishët i thonë atë. Sa vjeç jetojnë këtu te ky fshati jot? Këtu kujojnë kënë po mushqinin. 100 vjeç? Kush? I Muko Dingozi. Unë të falenderoj shumë. Rrofsh. Që të pata ty bashkë në intervistë këtë radhë. E po jam e shef që jam rob i mirë? Po rob që ke shumë i mirë. E po të rri për darkë. Kush re? Ose për drekë. E... Jo, nuk rri dot për drekë, se jam për intervistë tjetër. Po lere e bënë nesër, se kush e di. Ja, ja, nuk jam, s'rri dot. Jo, ça qingji, s'bëhet fjalë. Hajde, hajde, se të se kam, se për të forë këtë Jo, jo, për zotin. 5 minuta bëj gati, hajde. Jo, jo, nuk, nuk rri dot. Më duhet të iki për intervistë. Dhe pishi kafe. Kafe vetëm këtu për jashta, një kafe të shpejtë edhe, Shebrito, ç'ke ti, do vi prap, herë tjetër. Do vish prap, le? Po, se si e keni si rregull ju? Hajde se dush, kam kalë unë rob du. Do vi prap, nesër. Në nesër hajde. Pas nesër. Por ku dush hajde këtu, këtu ke. Dëgjo tash. Njerëzit na kanë parë ne bashkë te kanali im i YouTube-it Flori Gjini. Po. Po, dakor. Bëj çik subscribe aty, ma hapi çik celularin te YouTube-i. Po di unë shkete na hapë vetë se unë s'marr vesh ne. Jo, jo, merr ti vesh, merr. Hape çik këtu. Shko pak te YouTube-i. Ke Facebook ti Shebrit? Po. Ke Facebook, ë? Kam. Kush të shkruan aty? Po shkruan çfarë shkruan, më shkruan me më gotën llafosën. I shkruan atyre. Po Instagram po, po shkruan nuk di shkruan. Instagram nuk e. Jo, s'kam më shumë. Po TikTok? Po marr vesh ne unë. Po ofertën e bën? E bëj. E bën dhe ofertën, ë? Paske hap wireless. Të vjen një mesazh, miss you, are you there? Më mungon, thot. Je aty? Ku di unë ku shkon to? O, e ke qef muzikën? Ja, muzikën e kam. E ke qef, ë? Të pëlqen? Sidomos këngët e jugut i pëlqej jashtë mos. Më kënoj këngë. Ë? Hajde ulem këtu. Më kënoj këngë. Kënoj këngë, se manda ti këngë do rob tamam. Po ha pra. E virtelisi i ma thoquno o virte gat mërde. Ha, do do mashti. Ha. E po se manda. Po jepi jepi është shumë e bukur, ha. Këndo dhe pak. Kështu se që ka shumë e bukur, ha. E, më të për mos... Po do të po s'ma ti si ma ka pak se do ta mash këngën. Ah. Ha mo. Këto njekun, këto fëllët. Ullime. I bie në instrumenti? Vi vetëm fëllët. I bie fyllit? Po, i pataron, po i me... Ke fyll këtu? Jo, s'ka. S'ke fyll, ë? Atëherë, Shebrit, oh, tani që do e mbyllim intervistën, do shkosh pak te kanali Flori Gjini, Flori Gjini. Po di unë ta loj fol Flori Gjini. Ja këtu. E shikon që doli profili im? E shef? Dole dhe së sham një. Ha. O, ky? Eh, bravo. Kush është aty? Se ti e këtu e? Unë jam. Ha. Po. Kliko abonohu. Aha. Lena aty se kam unë se, se, se të vjen kosa me më këtu. Kliko abonohu edhe ndiq të gjithë intervistat edhe këtë me Shebritin. Rrafsh. Mos harro t'i japësh like, like. Nuk ne nuk kërcmoj unë, po po like më like. Jepi like videos. Ven gishtin. Aha. Ven e gishtin. Sa i quhet like? Like quhet. Jepe gishtin kështu? Like edhe subscribe, abonohu. Edhe abonohu dhe lër komentin tënd aty për Shebritin. Ty të heci marr. Faleminderit shumë. Të rroj çka për zemër. Faleminderit. E në tam dasëm. Të hanën do që ti në dim në gëzojë të jesh mirë. E në të heci marr. Po. Të heci marr. Shëndet edhe për të. Gjithë ja, vetëm një gëzuar të shpejt, gëzuar ja, edhe shëndet. Të rrim për drek. Për të. Rrim për drek. Po jo nuk rrim dot për drek, pra thash, nuk rrim dot. Ato që kemi. Po ju mund çuna, çunat s'rrin dot se duhet ikin. Ku të vjen edhe makina jo dhe. Hajde gëzuar çuna, gëzuar gjithë mirë. Nëse herë të lumshin kam, të heci marr. Mhm. Kështu pritin gjithë inshallah. Inshallah na presin gjithë. Hajde. Gëzuar shpejt. E mbyllim. Dhe mos harroni siç bëri dhe Miranda këtë radhë. Më shkruani, më shkruani dhe më jepni sugjerimet tuaja sepse personazhet këta janë, po ndonjëherë duhet të mblidhni ju me ta. Miranda më shkruajti, më sugjeroi Shebritin, erdha për ta intervistuar, edhe ja ku jemi sot bashkë. Gjithë të mirat. Më shkruani në rrjetet e mia sociale. Rrafsh. Hajde, gjithë të mirat. Vetëm marrë. Na kënoj i kongë rakia. Ha? I kongë rakia. I kongë rakia. E do, e do Gerti i kongë rakia. Po ko, ma e do. Një kongë rakia, pak, pak, hajde. Ku di unë nuk ka nga rakia, nuk di të kënoj unë shketi. Po ha pra tashi, çik duhet kjo. E po sa le se trapeza ashtu ja moj sa, moj sa le se ti, hajde moj sa, moj sa le se ti. E po miqe shoke me shëndet, moj sa, moj sa le se ti, hajde gëzu. Hajde gëzuar, shëbrit, E do gëzuar. rapa nuk kënon vetëm. a. Po mirë bra, shpresa nuk di ka me knu, që të boj unë? Po na Di jo, me knu në i çik ti shpresë. atëherë fillim të hamë. Pak, hajde. A ku di ajo? Me zi, ë? Me zi. A, je me zi, pse kush ka vdek? Hajde gëzu. Ngushllime, hajde. Hajde rrosh. Hajde gëzu, gjithë të mira që unë unë i pinë e godin, myllim edhe Nëse të pëlqeu intervista, ndaje këtë video me miqtë e tu. Dhe mos harro, bëj subscribe në kanalin e YouTube-it Flori Gjini.